Erion, faleminderit që na u bashkove, për të dhënë edhe ti mendimin tënd, jemi në krye të dy muajve pas procesit zgjedhor, çfarë do të veçoje ti në këtë periudhë dymujore? Kemi pasur mundësi për një analizë edhe më të ftohtë nga fushata apo nga dita e zgjedhjeve. Çfarë do të konsideroje ti edhe në dritën e një raporti që ne diskutuam të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës? Sigurisht që ka qenë një nga periudhë, këto dy muaj ka qenë një periudhë që duket sikur ka kaluar shumë kohë nga zgjedhjet, po në fakt procesi është ende i hapur dhe ka pasur shumë vendimarrje të cilat për fat keq nuk kanë sjellë ndryshime në rezultate dhe duket se dita e nesërme, në mos gaboj, kjo është objektivi, nesër në ne do të kemi, ndoshta nga pjesa e dytë e ditës, do të kemi edhe përcaktimin e mandateve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe pastaj do të ketë dhe një periudhë për ankimet e mundshme dhe ndoshta deri në fund të muajit do të kemi edhe rezultatin përfundimtar, shpallin rezultatin përfundimtar. Kjo të paktën është kalendari i parashikuar nga KQZ dhe besoj se do realizohet, është realizueshëm. Gjatë tyre dy muajve, për ta vazhduar aty ku edhe afrimi e latë pjesa e angazhimit të organizatave të ndryshme që kanë marrë pjesë vendase, kryesisht që kanë marrë pjesë në monitorim edhe të procesit ditës së zgjedhjeve, po edhe në përgjithësi të kufizimeve të kodit zgjedhor, besoj se u pa që roli i tyre është gjithmonë më i rëndësishëm sepse partitë politike e mbajnë shumë lart angazhimin e tyre deri ditën e zgjedhjeve, por mbas ditës së zgjedhjeve ulet tempi, ulet ritmi, fillojnë problematika tjerë që është rasti i opozitës, partisë më të madhe në opozitë, Partisë Demokratike, ku vëmendja shkon në çështje të tjera dhe harohet më pas ndjekja strikte e procedurave, zbatimit të ligjit, au pse çaloi diçka, pse nuk u zbatuan si duhet kufizimet e reja të kodit zgjedhor apo ato ndryshime që prisnim që të sillnin shumë më tepër përmirësinë e procesit. Besoj se po mos jetë vëmendja e dur, do të ketë edhe shumë mbyllje të tjera të çështjeve në prokurorinë speciale apo hetime të tjera që kanë të bëjnë edhe me procesin tashmë që mbushën 2 muaj, është fillon afati i dorëzimit të shpenzimeve të fushatës nga partitë politike, nga kandidatët edhe nga subjektet politike dhe përsëri nevojitet një vëmendje edhe më e madhe për të zbuluar nëse ka pasur pjesë që nuk janë reale në deklarimet që kanë bërë partitë, se kanë bërë më shumë shpenzime, deklarojnë më gjithmonë më pak, ku ka deklarime që ka nevojë për ekspertë të pavarur për të arritur për të kuptuar se mos t'ia lëmë vetëm KQZ-s detyrën për të kontrolluar partitë, por të ketë gjithmonë një sy edhe nga qytetarët dhe organizatat. Për të ardhur më pas të raporti i sotëm i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Europës, ne sigurisht kemi pasur edhe të ftuarit e tjerë kanë qenë pjesë e tryezës e diskutimeve që ka pasur monitoruesit e ftuar nga Asamblea Parlamentare, që janë parlamentarët e vendeve anëtare të Këshillit të Europës. Shqetësimet tona unë i gjej të reflektuar në raport. Më vjen mirë që raporti ka folur në një gjuhë të sakt, jo evazive. Ato shqetësime që ne kemi ngrirë në raportet tonë e monitorimit që kemi zhvilluar që gjatë tyre 4 muajve edhe përpara zhvillimit të zgjedhjeve, gjatë 4 muajve përpara zgjedhjeve, mbi burime shtetërore, për fat mirë është pika 52 dhe 53 e raportit, ku shihet që i është vendosur një theks si një nga kritikat apo ato përfundime kryesore të këtij raporti. Që duhen adresuar. Që duhen adresuar dhe raporti, se ne gjithmonë shikohemi në një pasqyrë ndërkombëtare, po në fakt e kemi konstatuar të gjithë ne vetë si qytetarë shqiptarë që ka pasur pak kujdes për të zbatuar ato kufizime të, nga majoranca, ato kufizime në kodin zgjedhor që i kishin miratuar vetë partitë gjatë reformës zgjedhore. Kemi parë inaugurime përsëri, kemi parë financime projektesh të mëdha si aeroporti Kuksit, ku
porti në 3D i Durrësit, apo investime të tjera përfundimin e rrugëve kombëtare, të cilat, projekte të cilat sigurisht sjellin përfitime për partinë në pushtet dhe ministrat. A beson se ky tolerim ishte për shkak të hapësirës ligjore, pra u bë një parashikim ligjor, por nuk ishte aq i ploq sa t'i ndalonte dhe në kësisoj i dha mundësi kasit që të interpretonte, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të interpretonte ku lejohen dhe ku s'lejohen dhe në tërësi u duk se pastaj u lanë të gjitha të lira? Ne kemi hapa sabe kemi ndjekur dhe kemi sjellë edhe rekomandime fal projektit ton SETA, që ka qenë projekti i monitorimit të zbatimit kufizimeve për burime shtetërore gjatë 4 muajve. Dhe nëse në raportet e para shikoje një mungesë informimi apo ndërgjegjësimi të zyrtarëve të lartë që Këshilli i Ministrave apo drejtuesve të institucioneve publike dhe kryetarëve të bashkive për të respektuar. Mbas janarit u pase edhe 2-3 raste që KQZ-ja filloi të hetonte, që ishin raste sigurisht do të sillnin besoj një farë më shumë përgjegjshmëri në ta zyrtar, si ishte rasti i kryetarit bashkisë Tiranë. Solli rëzim më pas kjo çështje u rëzua nga shkalla tjetër kasi, që është shkalla më e lartë. Dhe aktualisht edhe sot vazhdon të jetë mes gjykatave të ndryshme çështja dhe nuk është dhënë një zgjidhje. Sigurisht kjo ishte një goditje për institucionin që duhet monitoronte, që është KQZ-ja. Por ne kemi theksuar përpara që marrveshja e partive, ndryshimet e kodit zgjedhor si rezultat i reformës zgjedhore të dakordsuara 2-3 ditë fundit, dakordsuara në një natë kur ulën bashkë natën e fundit kur ulën bashkë kryetarët ata përfaqësuesit e partive kryesore të mbyllur në një rezidencë diplomatike dhe u thuhet që tashmë po nuk dakordsuat, nuk keni për dalë që këtë, sollën një draft ose një kod zgjedhor që parashikonte çfarë duhet ndaluar, po nuk pajiste me mjetet e dura, nuk e rregullonte si duhet me akte nën ligjore, nuk i jepte kapacitetet e dura KQZ-s që bënte një hetim të plot për t'i ndaluar ato shkelje që ishin parashikuar në kod. Gjithashtu nuk kishte dhe stafin e dur, nuk kishte mundësi reale, çdo institucion të ishte, nuk kishte mundësi reale të monitoronte në teren, në gjithë Shqipërinë, çfarë ndodhte. Dhe vërtet ne mund të fajsojmë sot që KQZ-ja nuk arriti të zbatonte të gjitha kufizimet, po për mua, për mendimin tim, nuk është KQZ-ja që duhet fajsuar, po është së pari vullneti i partive politike, janë vetë partit politike që duhet shprej një vullnet, një farë vetë përmbajtje për të përdorur këto burime kur ndodhen në majorancë, sepse më pas duhet jenë në opozitë një moment saktuar. Dhe së dyti pastaj duhet japim institucioneve kontroluese të pavarura për te këtë gjithë, ne kemi propozuar që dhe KLSH-ja, Kontrolli i Shtetit, duhet përfshihet më shumë të kontrollojë, sepse patëm raste për shumë që monitoruan fushatën zgjedhore, kur ministrat ishin kandidat, drejtues të fushatës në zonat saktuara, dhe një ministër i brëndshëm, një ministër i mbrojtjes, apo një ministrë të tjerë tepër të rëndësishme, portofole tepër të rëndësishme, sipas kodit zgjedhor duhet të ishin të zhveshur nga çdo përdorim i burimeve shtetërore gjatë fushatës. Dhe nuk ka, është pak vështirë që të bëhet ndarja ku është ministri edhe ku është kandidati. Kush drejtuesi fushatës? Po kështu kryeministri ka qenë rasti kur në 4 muaj është kampion i raportimeve, është zyrtari që nuk ka lënë asnjë aktivitet pa raportuar, ligjërisht ai nuk mund të penalizohet, është shumë në rregull me reformën zgjedhore, me kodin zgjedhor ka raportuar aktivitetet e tij. Realisht të gjitha aktivitetet janë promovime dhe sjellin përfitime për kryeministrin, për partinë që ai përfaqëson, sepse në rast se ti raporton që do ulet avioni nga Anglia në aeroportin e Kukësit, disa ditë, disa një javë, dy javë përpara zgjedhjeve, mund të jesh në rregull me ligjin që e raportove, po ai aktivitet është përfitim për partinë në pushtet.
Kjo është ajo që si të theksua dhe për procesin e vaksinimit apo edhe për çelësat për banesat në kuadër të procesit të rindërtimit. Procesi vaksinimi mund të ishte i lidhur deri diku dhe me emergjencën. Po. Edhe mund të justifikohet, besoj edhe liderët e tjerë në botë mund të kenë bërë promovime të procesit vaksinimit edhe me justifikimin e ndërgjegjësimit qytetarëve. Sa e përfaqësimit të këtyre përfaqësuesve politik me për shembull me maskat me logon e Partisë Socialiste në një aktivitet që mund të ishte mirë filli qeveritar. Patjetër që do të ishte shumë e më e lehtë për të qenë për sot të lexojmë raportet ndërkombëtare, të lexojmë raportet shumë me frymë pozitive, në rast se do të kishte vetë përmbajtje nga zyrtarët për të mos treguar forcën e tyre të paktën javët e fundit të fushatës, se jam dakord që 4 muaj është një periudhë shumë e gjatë që një qeveri të mos bëjë asnjë promovim. Vetvetiu do t'i pasqyroj punët e mira që bën. Po të paktën 2-3 javët e fundit duhet të ketë një vetëpërmbajtje nga këta politikanë.